Se cilin lejtar ka tentu me ble Barcelona, e ka ble Real Madridi. Të fillu pej Kukurejes. Gjithë me ren, Bernardo Silva. Gjithë Barcelona i ka pas objektiv. Veç i ka prit Florentino Perez, se pak edhe nuk i kanë tash raportet. Veç i ka prit, ku e në ke synin Barcelona, kjo veç shkaj ke, tak. Që me tregu fuqinë e vet, si president, edhe dominancën e Real Madrid. Shlagin torte, incizo aty, është Olise. Po, veç Bayerni së ka dëmë të me ta lëshu, pavarësisht. Qërë Bayerni janë Gogja e madhe. Nuk ja u lëshon trajnerin Olise. Qërë Barcelona e kolla me Sajën, që prodhon lejtar. Ana e kena për neve prodhon lejtar për shembull Serie A 3-4 ekipe, në Gjermani 3-4 ekipe, në Angli 3-4 ekipe, janë shkolla Real Madridit, që prodhojnë për neve. E gjeni të gatshëm. Real Madrid e prodhon në lojtar vetë apo? Po. Rrallë, prodhon, nuk është që s'prodhon, po.